Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ylli merja, ju thahet goja shpesh, ja cili organ e shkakton këtë dhe si ta shëroni. Mëlçia është një organ misterioz, ajo nuk jep shenja të sëmundjeve, deri kur në brendësi të jetë krijuar ndonjë problem serioz. Kujdesi ndaj këtij organi është investim për jetën. Se kur mëlçia shfaq qetësime, atëherë aty prej kohësh ka përparuar një sëmundje, e cila në shenjat që shfaq është vetëm maja e icebergut. Si gjendra më e madhe, shërben në ruajtjen e rruazave të kuqe të gjakut. Mëlçia i jep disa shenja të dukshme që njeriu duhet t'i analizojë me veten. Thot merja, duke shtuar se nëse ham ushqime jo të shëndetshme, mëlçia ngarkon punën e saj. Ai ngres shqetësimin e ngrënjes në orët e vona të natës, pak para se të flem, pasi kjo ndikon në djamosje dhe zmadhim të mëlçisë. Ushqime që kanë shumë kolesterol apo kripra e dëmtojnë mëlçinë. Dyshimet se diçka nuk shkon mirë me mëlçinë tonë janë goja e thatë, vështërsi në kapërcimin e ushqimit, pirja e ujit shpesh gjatë natës. Në fillim, thot merja, duhet të kontrollojmë gjuhën për myk, nëse jo, atëherë duhet të dyshojmë tek mëlçia. Të tjera shenjat të sëmundjeve të mundshme në mëlçi janë lodhje të vazhdueshme, këputje trupore dhe hematoma, po ashtu fryrje të këmbëve dhe të duarve, dëshmon për probleme të cilat tregojnë për një mëlçi që nuk funksionon në rregull, por edhe veshka që kanë ulur rendimentin e tyre. Në analizat të specifikuara kërkohen provat e heparit, kontrolli libidogramës për të parë vlerat e kolesterolit dhe eko për detaje. Mënyrat për mbrojtjen e mëlçisë janë të shumta. E para është kontrolli i ushqimit dhe mos konsumimi alkoolit. Merja këshillon përdorimin e lakrave të ekra si qikoret, lëpjetat dhe qumështoret. Sipas tij të nevojshme janë arrat, 4-5 kokra në ditë, 1-2 lug kafe me kurkum. Këto rigjenerojnë qelizat, duke mos harruar edhe uthullën e mollës e egër. Gjatë natës nuk duhet të ngarkojmë këtë organ. Madje me kujdes gjatë ditës duhet të pim çaj nga tambël gjaku që bën detoksin e mëlçisë, që shpesh është ngarkuar me helme. Gjethet e tambël gjakut i zejmë dhe i pim gjatë ditës derisa të arrim parametrat normale të gjakut. Nuk duhet të kursejmë frutat e egra, molla e egër, dëllinja, murrizi i egër që shkrin kolesterolin. Duhet të na shkojë mendja te karrotat, repat e kuqe e të bardha, shton merja për News 24, duke na kujtuar se mëlçia si organ jeton edhe 6000 vite, por kjo varet se si ne e trajtojmë atë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.